Mirëmbrëma të nderuar shikues, po fillojmë edicionin e lajmeve të orës 23 në RTK. Ka përfunduar në Bruksel takimi trepalësh i presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atij serb Aleksandar Vučić në ndërmjetësimin e shefes për politikë të jashtme dhe siguri të BE-s Federica Mogherini. Temat që u diskutuan ishin zbatimi i marrëveshjeve të arritura në kuadër të dialogut Prishtinë-Beograd dhe shkëmbimi i pikpamjeve mbi fazën e re të normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Lajmin e ka bërë të ditur zëdhënësja e Mogherinit Maja Kociančić përmes një postimi në Twitter ku ka publikuar edhe fotot e takimit. Paraprakisht Mogherini ka takuar ndaras të dy presidentët. E tani shikues të nderuar, ndjekim një intervistë me presidentin Thaçi para takimit në Bruksel. Gjatë kësaj bisede, presidenti Thaçi flet edhe për hapat që do të marrë Kosova në rrugtimin drejt BE-s, veçanërisht sa i përket liberalizimit të vizave. Në këtë kontekst, presidenti thotë se vjeshta e këtij viti do të jetë koha kur Kosova do të ketë liberalizim të vizave. Takimi sotëm në mëngjes me komisionerin Han ishte jashtëzakonisht i mirë, ka qenë takim shumë produktiv. Ishte konstatimi përbashkët se pas ratifikimit të demarkacionit me malin e zi nga ana e Kosovës, institucionet e Republikës së Kosovës definitivisht kanë përmbushur të gjitha kriteret që të ndodhë liberalizimi i vizave. Tash, Bashkimi Evropian është radha atyre që sa më shpejt që është mundur të përmbyllen procedurat e nevojshme që të ndodhë liberalizimi i vizave. Kështu që mund të them direkt se liberalizimi i vizave për Kosovën do të ndodhë brenda këtij viti, mund të ndodhë në vjeshtën e hershme, por natyrisht se Kosova duhet të vazhdoj me reformat, duhet të vazhdoj përpjekjet e shtuara edhe në luftë kundër korrupsionit, krimit të organizuar, dukurive negative, është një luftë dhe betejë permanente. Sa besoni se nuk do të ketë kushte tjera dhe nuk do të dalin edhe telashe tjera për Kosovën, mënyrë që qytetarët e Kosovës të lëvizin lirshëm njëjtë si qytetarë tjerë. Për Kosovën nuk do të ketë telashe të mekutjeshme. Telashi i demarkacionit ka qenë vetë krijuar nga ana e njerëzve që nuk e kishin votuar dhe nuk donin ta votonin demarkacionin me malin e zi. Kemi humbur 3 vite krejt kot. Tash, për 95 kritereve, Kosova ka plotësuar të 95-ta. Shumë më tepër se sa vende tjera që kishin plotësuar për liberalizim të vizave. Kështu që për Kosovën nuk do të ketë zhagitje, nuk do të ketë kritere shtesë, por tash duhet të ketë vetëm vendimmarrje nga Bashkimi Evropian. E theksoj, Kosova do të vazhdojë me reformat e saj demokratike. Prandaj, kurdo që pretendon me promovu ndonjë kriter të ri, është kriter i rrejshëm, i paqëndrueshëm dhe as pak i vlerësueshëm nga Bashkimi Evropian. Zoti president, ju po vini nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Cila ishte qëllimi i kësaj vizite atje dhe me kënd jeni takuar atje? Gjatë ditëve të fundit kam zhvilluar takime me autoritetet dhe personalitetet e larta edhe në Londër edhe në Paris, por edhe në Berlin, gjithashtu edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E tërë objektive është se si Kosova të përgatitet sa më mirë në procesin e ardhshëm të dialogut me Serbinë, që do të mund të çon të drejtë normalizimit të plotë marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe një marrëveshje finale historike që do të sjellë eficiensitë e mirë të një modeli evropian, dhe që për Kosovë do të kuptonte ulëse në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe njohje nga Serbia. Kosova, edhe më herët edhe tash, por edhe në të ardhmen gjithmonë do të koordinohet ngushtë me miqtë dhe partnerët e vet për kornizat e orientimit të këtij dialogu, sepse është një kapitull i ri që kërkon edhe energji dhe kreativitet, por në të njëjtën kohë kërkon edhe koordinim të ngushtë me Washingtonin, Brukselin dhe gjithë miqtë dhe partnerët tjerë ndërkombëtar. Kreu i qeverisë Ramush Haradinaj gjatë një takimi të nivelit të lartë të sundimit të ligjit kërkoi angazhim më të madh në arritjen e rezultateve dhe në rritjen e besimit të qytetarëve ndaj sistemit të drejtësisë në vend. Haradinaj shtoi se bazuar në rezultatet e prezantuara, Kosova ka shënuar progres, ndonse ende ka punë për të bërë. Në këtë takim ku morën pjesë edhe ambasadori Delawi dhe përfaqësues të BE-s të institucioneve të drejtësisë, u tha se gjykatat në vitin 2017 kanë zgjidhur 412 lëndë të korrupsionit dhe se efikasiteti është përmirësuar dukshëm. Shefqet Krasniqi është liruar nga akuza për 3 vepra penale, shtytje për terrorizëm, nxitje të urrëties dhe shmangje nga tatimi. Ai sot dëshpallur i pafajshëm nga gjykata themelore në Prishtinë.
Për lirimin nga këta akuzat të Shefqet Krasniqit kanë raportuar sot edhe media të shumta ndërkombëtare si dhe ato nga lindja e mesme. Në emisionin debat në RTK, imami Shefqet Krasniqi ka thënë se shteti nuk është dashur të akuzoj, por të konsultoj atë. Asnjëherë unë kur njët nuk kam dyshue, asnjëherë sepse njeriu e di veten ç'është është vëlla. Unë nga sinqeriteti e kam thënë edhe në prokurori, edhe sot, edhe gjithkund, do ta them, ju kam tutur ndërhyrjes politike e cila ajo na ka burgos në atë. Ju nuk ndërhyrit fare, apo? A keni ndërhyrje në proces? Una? Po. Qysh me ndërhyr proces? Çaj bjerë. Po thema kë ndërhyj. Qysh me ndërhyr Me proces? lidhje tuaja shuni për njëri me ndikim. E tani ç'me ndërhyr proces unë? A ke fiksuar gjykatësin për këtë vendim? Pyetje po bëj zoti Krasniq. Jo, nuk e pyetje kjo. Si ma? Jo, nuk e pyetje, kjo është provokim i rënd. Kështu që të rreca të pyetje më herë. Jo, zoti, nuk ka hije. Mundesh më përgjigj. Jo, nuk ka hije me provoku kërkon. As me kërcënuar çfarë shprehje the. Nuk ka hije mu. Unë jam njeri misionar i rrugës Zotit e i paqes. Është kërku prej meje me dëshmu pafajësi. Puna misionar në demokraci është pak e interpretueshme. Është kërku prej meje me dëshmu e pafajësin. E kam pritu këti procesi, se s'ka pas nevoj heq me marrë Shefqet Krasniqi, nuk ka pas nevoj. Shefqet Krasniqi ka pas nevoj me konsultue shteti jonë, e Ministria e Drejtësisë, e organet që cilat mirën, për ato që ceke pak më herët me luftën kundër dukurive negative, në këtë rast ekstremizmit të dhënë shumë, ka qenë dash këta me na konsultu neve e jo me na burgos neve, sepse nuk luftohet kanceri duke i burgosur mjekt, nuk luftohet zotëni e gazetaria apo... Se ma, se anë thu, kena pas të rënshësus, ambjent të gjysë qërëditur. Po gjërditur të bënë, mjetë të bënë, politika të bënë. Jo, me të politika, jo me... të bënë, realitetës të bënë. Po jo, nuk është në politika. Po të mund në shpiqun, shpitem, të mund në shteti, ka ndorë aparatur, gjithmonë ka. A diti fjale vjetër popullit, i forti, kur dhe në zënë të rehmit dhe së rafshit, tërë, edhe nuk ka nevoj të bëfaj heq. Epopeja Dugagjinit është njëra prej ngjarjeve që na kthen në kujtesë rezistencën e familjes Haradinaj dhe bashkëluftëtarëve të tjerë të djemve të Glogjanit. Kryeplaku Hilmi Haradinaj 20 vjet pas kujton momentet e trishta dhe emocionuese nga Glogjani legjendar. Edhe pse bora mbuloi varret dhe kullën e Haradinajve në Glogjan, është historia ajo që nuk do i mbuloj veprat dhe heroizmin e atyre që luftuan për liri. Pikërisht këtu u zhvillua beteja parfrontale në Dugagjin, beteja e Glogjanit e 24 marsit 1998, ku forcat serbe pesuan humbjen më të rënd, edhe pse përdoren forcat të shumta këmbësore dhe gjithë makinerin luftarake. Por qendresa e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Glogjan, në drejtimin e komandantit Ramush Haradinaj, po hynte triumfalisht në historitë e rezistencës së familjes Haradinaj dhe bashkëluftëtarëve të tjerë. Sot babai i 2 dëshmorëve të luftës, Hilmi Haradinaj, rikthen me emocion kohën 20 vjet pas. E nërë 4 temi ka, ushtrit shërbisë e policë, siguursorat kur vinë nërë, e qash këllëzenit, mashkulla ki darda, e qatë dur, darda u thëshë i mërtaj 500. Susi e ka gjujt i mërtaj, edhe ka kallë tjenë në midisit, ka kallë moment të rëndë. Gjafer Sefijaj, i cili njëherësh është edhe vëllai i dëshmorit të Gjevat Sefijaj, rrëfen luftën në Dëçan, në të cilën morën pjesë ai dhe shokët e tij, si dhe tregon momentet e sulmit në kullën Haradinajve. Forcat serbe po hinë, adet në familjen Haradinaj kanë qenë gjithë vllazë duke punuar në mur avorit, zbraz një karikator fishek në drejtim forcat serbe, për me bo me dije vllaznin edhe mjeshtrit që filloi lufta. Spari takohet në Bacin Elmin, në babën e vet. Edhe i thot, babë për harë se filloi dasma. Do me thonë kanë pritë luftën sikur me kon të shkon dasëm. Por jo të gjithë e përjetuan luftën. 2 prej tyre janë edhe Gazmend dhe Arton Mehmetaj. Ata u lindën pas luftës, por u rritën dhe mësuan historinë nga rrëfimet e familjarëve të tyre. Kam emrin e miq dëshmori Gazmend Mehmetaj që u vrau me 24 mars. Konë një luftë lavdishme o që kesë, u konë shumë e dhëmshme edhe kanë hekë shumë. Mbas rrëfimeve të babgjyshrit tanë që rrim në Paroda vazhdojmë traditën, hala, na kanë rrëfy për luftën e lavdishme të u që kesë 24 marsit të pjesë të Dugagjinit,
ku adet janë vra Gazmend Mehmetaj, Agran Mehmetaj dhe Him Haradinaj. Në kompleksin memorial në Glogjan, tani janë vendosur edhe 86 flamuj për 86 dëshmore të rënë. Jemi këtu pranë kompleksit memorial dëshmorët e kombit në Glogjan, ku qytetarë të shumë në çdo përvjetor nderojnë me homazhe veprën dhe sakrificën e 85 dëshmorëve, të cilët dhanë jetën për liri. Betejë 24 marsit të vitit 1998, që konsiston me 20 vjetorin e fillimit të luftës së UÇK-s në zonën operative të Dugaxhinit dhe 19 vjetorin e intervenimit të NATO-s mbi caqet serbe, shënon fillimin e luftës frontale në rrafshin e Dugaxhinit, që njihet si epopeja e Dugaxhinit. Pas epopesë së ushtrisë çlirimtare të Kosovës në prekas të Drenicës më 5, 6 e 7 mars të vitit 98 dhe rënjes heroike të komandantit legjendar të saj Adem Jashari, si dhe të flijimit të familjes së tij, flaka e luftës së armatosur kundër Serbisë u shpërnda në rrafshin e Dugaxhinit. Në vijim ndjekim kronikën me materialet e vitit 98 të gazetarit të luftës Nuhi Bytyqi, i cili ka raportuar edhe nga betejat në Dugaxhin e sot është pjesë e Televizionit të Kosovës. Më 24 mars të vitit 1998 edhe në Dugaxhin, më saktë në Glogjan të Deçanit, krisi pushka djemve dhe vashat të kësaj treve kundër forcave serbe. Kështu, ata ju dolën krah luftëtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës nga Drenica, Lapusha dhe zonët e tjera. Qendra e rezistencës shqiptare në Dugaxhin ishte padyshim familja Haradinaj, ndërsa protagonisti kryesor atë ditë ishte Daud Haradinaj. Ti shora nona ashtu, gjatë kthimit nga fshati, do të thënë kur kam rri këtu, para se kthehem për shtëpi, kam vrejt një maqinë golf gjyrë të bardhë, ish me gjoma kolare dhe para se më afru këtu ku jemi na 10 metra më afër, britën serb me fjalë serbisht, do me thënë po, shqip është, ndal. Unë i hetova që në policia, ndërkohë do me thënë reagova që nuk ndalem, tu dash më largu, veç qitën 3 herë signali i parë që duhet ndalem edhe zhdrypin prej maqine, golfi ish me 2 dyrë, edhe zbretën 2 për policëve, njoni për i tyni ish, për të veç që ish zërvenci komandirit policisë në stacionin e Jezhniqit, me vrap, do me thënë, vjen të ndrejtim temin për me më kap, në kohë kur jam tentu të largohem, do me thënë, isha i detyruar që të shtin të për arsye që nuk ishe mujshme që t'i dërzona, edhe fillimisht ai ngeli i vram. Asanej do me thënë fillon të bërtit kështu, fillon të shti me armë, edhe ndërkohë do me thënë gjatë largimit tam kanë sulmuar dhe policë tjerë. Unë isha me një person tjetër i cili u largu nga unë, ai mor drejtimin tjetër, edhe një prej tyne u drejtu ka ai. Ai ishte i plagosur, një prej policëve tjerë ishte Mom Biteshi, ishte i plaguar në dorë, edhe sulmoi atë personin që u largu, që ishte me mua. Ai ishte i parë matosur. Atë ditë u arrestua veprimtari i ri i Glogjanit Rasim Selmanaj, kurse ran heroikisht të rinj të Agran e Gazmend Mehmetaj dhe Him Haradinaj. Ramosh Haradinaj, i cili ishte në krye të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Dugaxhin dhe të rezistencës armatosur kundër regjimit militarist të Miloševićit, rrëfen edhe për betejat e tjera që u zhvilluan në Dugaxhin dhe për zonat e lira në këtë trevë. Betejat e tilla ose pritat e tilla ka pas të vazhdueshme në të gjitha rrugët magjistrale, në të gjitha vendqëndrimet e forcave serbe. Zona e parë e lirë është rajoni që është prapa neve këtu, që lidhet që nga suka e dytë që shifet për këtu që është suka e Cërmjanit, që vazhdon me korrizin si për Kralanit, Jabllanicën e Prushin. Kjo rrugë, si se edhe rrugët tjera në Kusharës, edhe rruga si për Mulliqit edhe Potokit, ishin rrugët që e sillshin armatimin për Dugaxhin, e që këto rrugë i kanë kalu në mia ushtarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, kanë kalu gjithë ata që i kanë dhënë edhe vetë komandanti legjendar Adem Jashari. Ndërkohë në Dugaxhin, Drenicë, në Lapush dhe në mbar Kosovën kanë ndodhur shumë zhvillime dramatike. Janë zhvilluar shumë betejë kundër forcave serbe. Sonte gjatë seancës së Kuvendit të Kosovës ka eskaluar debatin ndërmjet kryeministrit Haradinaj dhe deputetit të vetëvendosjes Recep Selimi. Është evidente që pas marrëveshjes së djeshme, pardjeshme këtë rast, rruga për deri në Malzi është shkurtuar më shumë. Madje është shkurtuar për disa kilometra. Edhe duhet ta konfirmoj edhe një herë që unë nuk i kam gëzuar kësaj. Nëse dikush i ka kanë gëzuar ata që ja ditë këtë sallë pas ratifikimit do RTK dhe u përqafën madje me një tjetrin.
Kurse sa i përket të nxjerrim rrugët që ne kanë marrë nështë i nxjerrim për rrugët që japim vetë kur, mos keme mujtë me nxjerr. Rejt, kishe thonë që ky fitoj qëta, Ramushi marrën, së kisha reagu sot. Fa ti ke thonë pak ditë pushtet rejt, zdi pse të ka shku mene veç të pushteti. Po, zdi pse ke thonë, dhe ke mujtë me marrën, diçka tjetër, që të dush. Ti e din rejsh, nëse shë din, nështë atër, unë nuk jam në rejë. Kryeministër, po të rrim, po a këthejmë tim, kryeministër të lutëm. A je shigur që për pak ditë pushtet e kom bo që ta rejsh? Jo, nëse je, a je shigur? Kryeministër, me respektin luftës bashk, këthejmë tim, të lutëm, falenderi shumë. Po du të thëmë që Ramushit keq e ki. E ki keq edhe kur përmende 15 kasën, sepse unë e ti kur si mi takun 15 katë, që mi takun Glozjanja Blanic në për luftër. Po ashtu, sa i përket therrës, më ka hinjas të thjerë në kam, unë besoj që nuk vjen keq për këtë punë. Se musë më ka hinjas në thjerë, por shumë për thjerrave kemi kalu bashkë, Ramush. Nuk e di sa therra i kanë hi hashimit me të cilën tash jeni në koalicion ti, por therra kemi kalu bashkë në ti. Ka diçka që është shumë interesant që du mua thonë. Rejgja është djallë shumë i meqëm. Prej që ja ka njësë levizjes për liri është aktiv, po therë si ka hi. Për i me si ka hi një therë dikon. Për gjep selimit. Ka pështu vetë, ka pështu djallë i meqëm, edhe mas lufte ka pështu mirë, asë se ka bojt ditë burg, asë një problem si ka ndodhë. Po veç për një sekund ashtë një godin fund. Ti po thu që për pak ditë pushtet Recep e kom shit tokën, ti e ranë si madhë. Ti kënaj në përshqipni e shëtit 15 katë që para luftë gjatë luftë gjithë kohën. Kryeministër, të lutë vezëm fjallorë sa kështëpi për... E din që sos që ashtu, ti e din që sos që ashtu, ti e din. Ti e din që sos që ashtu, Recep Selimi. Ti e ka bo që ato për pak voda me nejtë nga që ti buri ki melon të shpejt. Ky ka me po që ki melon, shpejt. Ki melon të. Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës njoftoi se drejtoreshës së kësaj qendre, Feride Rushitit, është ndarë çmimi ndërkombëtar për gratë e guximshme në vende të ndryshme të botës. Ky çmim ndahet nga Departamenti Amerikan i Shtetit për gratë të cilat kanë dëshmuar leadership dhe guxim të jashtëzakonshëm në avokimin për paqe, drejtësi, të drejtat e njeriut, barazinë gjinore dhe fuqizimin e grave. Zonja e pare SBA-s Melania Trump i ndau Rushitit këtë çmim në shenjë të përkushtimit, kontributit dhe arritjeve të saj në këto fusha. Me këtë çmim janë nderuar 10 gra nga e gjithë bota. Zonja Rushiti e ka uruar presidenti i vendit Hashim Thaçi. Ajo po vazhdon të bëjë një punë të madhe për rehabilitimin e viktimave të torturës, për avokimin për gratë e dhunuara gjatë luftës dhe për të drejtat e njeriut në Kosovë, ka shkruar presidenti Thaçi. Zonja Rushiti e ka uruar edhe kryeministri Ramush Haradinaj. Reduktimet deri në 6 orë pa energji elektrike janë bërë përditshmëri për qytetarët në rajonin e Podujevës, të cilët ndihen të shqetësuar me këtë reflektim nga Keci. Qytetarët thonë se reduktimet po a vështirësojnë jetën. Ky generator ndeset çdo natë. Pasi reduktimet e energjisë elektrike në Podujev janë bërë tashmë të përditshme për qytetarët e kësaj komune. Qytetarët thonë se reduktimet po a vështirësojnë jetën atyre. Ata të regojnë se tashe 2 javë nga 6 orë nuk kanë energji elektrike, e reduktime ka pasur edhe sot. Po nuk e di çka po, çdo natë ka 2-3 orë, ditën nuk e di pse. Vesh po do jeva për duket është çto. S'ka natë që s'na let rryma. Bilet të na. Foshja zezër. Veç agregata tonë s'kanë pobli. Këtë. Na thëshin jo, për nëreshim foshin e zezë. S'ka. Viktor Buzhala, zëdhënësi Kecit përmes postës elektronike, i tharë të kësë se ndërprerja energjisë elektrike në Podujev po bëhet me kërkesë të Kocit. E kryetari i komunës së Podujevës Agim Veliu ka kërkuar nga Kec që sa më parë të ndërmarrë masat e duhura për furnizim të rregullt me energji elektrike në komunën e Podujevës. E sot në mbledhjen e qeverisë, kryeministri Haradinaj kërkoi nga ministri i zhvillimit ekonomik Valdrin Luka që të sqarojë arsyeën e ndërprerjes së energjisë me theks të veçantë në Podujev. Duhet ministri Luka, këtë është ministri i zhvillimit ekonomik,
du të me hime e pa çka ka ndohë, dikush vërtet o ka vepron gabim me këtë gjendje në kohë kaq të ftoftë. Të ndërprerje ka gjata, du të mu gjetë ku fajtori, a ke, ku a ke, qja, kush është. Por pyetja Haradinajt mbeti pa përgjigje, pasi që në mbledhjen e qeverisë mungoi ministri Luka. E ndërprerjet e rrymes kanë vazhduar edhe sot. Nga një shpërthim në Hajvali ka vdekur një 42 vjeçar, ndërsa sipas zyrtarëve policor, dyshohet që shkaktari i vdekjes ka qenë një granadore. Në orët e pasdites nga një shpërthim ndroi jetë një qytetar i Hajvalis i moshës 42 vjeçare. Njëri prej familjarëve thotë se as vetë familja nuk e ka të qartë se si ka ndodhur shpërthimi tragjik. Ka vdekur agja 42 vjeçare. Muhamet Gashi, ka lënë 3 vajza dhe 2 djem. Një tragjedi familjare për neve, shumë e madhe. Mirë po, s'kem fund që ka bujë. Zyrtar policore me të marrë informacionin kanë dalë në vendin e ngjarjes për të ekzaminuar rastin. Sipas tyre, mbështetur në rezultatet e para të hetimit dhe ekzaminimit të vendit të ngjarjes, dyshohet se shpërthimi ka ndodhur si rrjedhojë aktivizimit të një mjeti shpërthys që dyshohet të jetë granat dore. Policia franceze ka vrarë të dyshuarin që kishte qelluar më herët 3 persona në një seri sulmesh të armatosura në jug të Francës. Sulmuesi armatosur kishte vjedhur një makinë e më pas mori disa pengje në një supermarket të qytetit Trebe. Njësitet speciale të policisë në Francë kanë vrarë të dyshuarin që kishte vrarë 3 persona në jug të Francës dhe më pas kishte marrë disa pengje në qytetin Trebe. Personi identifikuar nga autoritetet franceze si 26 vjeçari Redouan Lagdim thuhet I kishte premtuar besnikëri grupit të Shtetit Islamik. Ai besohet të ketë vrarë dhe plagosur viktimat e tij në disa incidente të ndara që nisën në Carcassonne 15 minuta larg Trebes. Ai ka qenë armatosur rënd dhe kishte kërkuar lirimin e Salah Abdelslamit, të dyshuarit më të rëndësishëm të mbetur gjallë nga sulmet e 13 nëntorit të vitit 2015 në Paris, ku mbetën të vrarë 130 persona. Më herët kryeministri francez Edouard Philippe tha se të gjitha shenjat çonin drejt një akti terrorist. Sulmuesi nisi të shtënat e tij në Carcassonne thuhet nga raportimet e mediave ku kishte vjedhur një automjet duke vrarë një pasager dhe duke plagosur drejtuesin e mjetit. Më pas ai e çelloi dhe plagosi një polic I cili po vraponte me kolegët e tij. I dyshuari pastaj udhthoi pak kilometra drejt Trebes ku mori disa pengje në një supermarket. I dyshuari ishte me origjinë marokene dhe I njohur nga shërbimet sekrete franceze, ka bërë të ditur ministri francez për punë të brendshme Gérard Collomb, I cili tha se tashmë hetimin po udhëheqin prokurorët e antiterrorizmit. E pas sulmit reagoi edhe presidenti francez Emmanuel Macron, I cili ndodhet në samitin e BE-s në Bruksel dhe I cili tha se do të rikthehet në Francë pas ngjarjeve të fundit. Në një konferencë për media, Macron tha se hetimet për ngjarjen nga autoritetet franceze janë duke vazhduar dhe se ai është I informuar mbi gjithçka që po ndodh, si dhe konfirmoi se do të rikthehet së shpejti për të monitoruar situatën për së afërmi. Franca është goditur disa herë nga sulme vdekjeprurëse xhihadiste që prej vitit 2015 e ende mbetet në gjendje të lartë gatishmërie prej atëherë. Gjithsesi, emergjenca shtetërore vendosur që prej sulmeve të vitit 2015 në Paris u hoq në muajin tetor të vitit 2017. Shikues të nderuar, kjo ishte tëra për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.